Valina hapi ansambli Drita e Dërvenit, që ishte edhe organizatori këtij viti. Vajzat dhe djemët e këtij ansambli i dhanë këmbën e mbar festivalit. Në sheshin e Sarajit është organizuar festivali folklorik ndërkombëtar Saraj Fest. Në këtë festival dy ditor, i cili tashmë është tradite e Sarajit, morën pjesë një numër i madh i shoqërive kulturore artistike, të cilat prezentuan një numër të madh të valleve popullore. Mysafir special i festivalit ishte këngëtari i mirënjohur në treva shqiptare, Mahmut Ferati.